Atëherë, çfarë do sjelli kjo në Shqipëri? Duhet të kuptojmë që mbasi bëhet kjo, çfarë do sjelli në funksion të korrupsionit? Korrupsioni është krim. Atëherë pyetja ime është në funksion të këtyre arresteve, të këtyre hetimeve dhe dënimeve që do vinë. Do trëmbet korrupsioni në Shqipëri? Kjo është enigmatike. S'mund t'i japësh një përgjigje saktë. Unë them që si pas momentit të eksperiencës time, do sofistikohet më shumë, po jo do të rritet. Atëherë çdo të themi me sofistikim. Do të jetë më i vështirë për tu detektuar, avokat? Për të hetuar. Po? Sepse kjo fazë për të cilën ne flasim, ta nuk kanë qenë kokë, në kanë menduar që kanë qenë absolut, si prak të njeri, dhe i kanë lënë shenja të hapura. Flasim për hetime, zonjë. Atëherë problemi është që si mund sofistikohet, do sofistikohet korrupsioni, ashtu si që ndodhë në vëndët e zhvilluara përndimore. Nuk kapet atë kolaj. Pse? Se kalojnë nga pikat të caktuara, të cilat kryojnë, basi kalojnë në pikat të caktuara, flasin gjithmonë për procesin e paras, atëre humbasin gjurmët e autorit. Ka filluar diçka që tani se e kam ndjekur nga mediat, kuptohemi, ka filluar që tani një skemë e tillë, po kjo është shumë e vështirë për të bërë një herë për një herë në Shqipërinë në nivele të larta.